Mirë mbrëma dhe përshëndetje të nderuar të shikuesve të televizionit Rëzafa, jemi sërish së bashku në misionin tim Autoktonus. Kisha 2 javë që nuk kisha prezent në ekran për shkak të COVID-19. Nuk kisha nga t'ja mbaja asun COVID-19, kështu që borxh mu la ishte, kështu që e kryva edhe këtë borxh. Ndërkohë që sonte kemi një temë mjaft interesante. Krishtlindje në pandemi. I fturi më sonte është Domark Pashkja, i cili vjen për çdo fest në Shqipëri. Ai aktualisht ndodhet në Itali, në Rom, në studimet e tij post-diplomike, ose studimet e thellura për doktoraturë. Domark, mirëmbrëma, mirë se erdhët. Mirëmbrëma Simon, kënaqësi. Faleminderit për ftesën. Edhe ju e keni kalu Covidin, no? Tashi duke u bazu në idenë që gjithë kemi pas nevojë të bëhemi nga paksa mjek, duke që dhe nga këto njohëri mundu me thanë që e kam kalu. Por faleminderit Zotit, pa pasoja ose masak që disa simptoma të cilë mbajnë me besu që e kam kalu, por faleminderit Zotit, pa pasoja. Si përjetohet, duke qenë se edhe gjatë kësaj periudhe, por pa viti 2020, është një vit mjaft i vështirë, jo vetëm për Shqipërinë, por për gjithë botën. Edhe si po përjetohet, si po perceptohet edhe në Itali, edhe tek kleri katolik, por edhe tek popullsia në përgjithësi? Në fakt, kjo periudhë, pandemia viti 2020, ka nisë shumë brullëshem, për faktin sepse duke si mënyrë papritur gjithë botra u gjetë në një situatë të tillë ku duket se virusi pushtoi gjithçka. Nëse më shumë se sa në Shqipëri mund të sjell paksa përvojën e Italisë, e cila në vitet në ditët e para të pandemisë ishte edhe në vendin më i goditur. Unë prej studimeve që baj dhe prej ambienteve të cilët frekuentoj jam kanë bajegit në kontakt kryesisht me persona të zonës Lombardisë, të cila ishte edhe më goditur nga kjo pandemi. Edhe do thoja që një farë mënyrët njerëzimi, njerëzit u goditën pikërisht aty ku ishin më të sigurt, në lëvizje, në ambientet sociale, në shkollat, në universitetet, në spitalet, ku duke se ato gjëra që dukeshin që funksionoshin në mënyrë perfekte, pa pritmas u gjetën të paralizuara. Pandemia në vetvete, nga vetë fjala, është një ambient, është një përvojë, kishe më thanë më saktë, të cila të vendosë një krizë, të vendosë një farë mënyrë të privash nga gjana që dimensionin e përditshëm duken ma normalet. Edhe pikrish këtu fillon reflektimi, kur ne si njerëz, si persona caktum, do duhet bajmë një përvojë e cila është e ndryshme nga e zakonshmja. Si gjendet kisha, si gjendet kleri në këtë pandemi. Është shumë interesante kjo pyetje sepse pikërisht kisha në misionin e saj ka për detyrë ose është në esencën e vetë të veprojë në përditshmërinë edhe në zakonshmërinë e njerëzve. Dhe në fakt pandemia është një sfidë edhe për ne kishën, është një sfidë edhe për ne klerin sepse në një periudhë të jashtëzakonshme ne duhet gjejmë atë zakonshmërinë e veprimeve tona. Në fakt, jam i bindur qoftën personalisht, por edhe personat e tjerë kanë prekun si personin fjalë për kësaj pandemijet, e cila në një farë mënyret gjithë njanin prej nesh e ban të reflektojnë edhe mi personat e vetë më transishem me personat e vetë më shtrajt, sepse gjaja parë që kjo mbja dhe shfriga, po jo. Edhe në këtë pikë kontakti i parë dhe përvoja e parë që kisha ban ose që ne mështarë që vetë kleri ban është kontakti dhe relacioni personal të limitum nga kushtet e caktume puna jonë tashi dhe me thonë konfortohet edhe në dimensionin e një relacionit personal. Jena mështarët e sfidave, kam përshtypjen që mështarëve shqiptarë gjithmonë i ka hije pa kësa sfida edhe veprimi në ambjentet
edhe në kushtet e një situate jo të zakonshme. Dhe dimensioni i punës tonë tash i bazohet ma tepër në një punë personale, në një punë e cila nuk ka të bajnë shumë me masat, për vetë faktin sepse kufizimet e caktume në bajnë me operu në një dimension shumë personal, dhe pikërisht duhet që në këtë dimension edhe në këtë raport personal konsistojnë edhe misioni jonë, konsistojnë edhe përsjadhja pozitivitetit, e mënyrë veçanë transmitimi i faktit që edhe pse ne në pandemi, Zoti nuk është kur në pandemi, edhe pse ne jena të kufizuar me vepru në periudhë pandemie, Zoti gjithmonë që ankohen me vepru edhe në periudhë pandemie. Zoti nuk kufizohet prej kufizimeve tona. E në fakt, ajo që kisha kjoft në Shqipni, por edhe në Itali, është mundu me përcjell gjithmonë këtë një mesaj shpreset, një mesaj afërsijet, kjoft të sajin nga pikpamja institucionale, por edhe njërë të veçantë të Zotit nga i njerëzve, i cili nuk kufizohet, i cili në këtë situata gjithmonë ma afer, gjithmonë në maha fër njërzve. Kam dëshirë me përmen në këto kushte edhe lutjen e gjithmarshme që Papa Francesku banin Vatikan në periudhën e parë, periudhën para pashkve, e cila në një farë mënyrët u pasqyru gjërësisht edhe nga mediat nërkomtare, mënyrë veçanë, si të mos edhe nga mediat italiane, cila tek aj moment lutit dhe tek aj bekim në një formë emblematike me një sheshën pjetër bushatisën, që ka nuk ishte nëllë që nga lufta e dytë botnore, kur nazistët kishen rëthu Romen. Shumë njerës pikrish në atë moment gjetën edhe një farë shpreset edhe fortet se po mund t'ja dalim, sepse në fakt a i bekim te i kaloj muret e shën pjetrit, te i kaloj kolonatin edhe dëshëron të më rrim të me përqafu gjdo person, gjdo besimtar, gjdo të krishtajn, gjdo njeri i vullnet mirë, i cili ishte i goditu nga pandemija. Jemi tashme në një periull festa e kshnelave, janë pas dy ditësh është vigjilia, nata e krishtlindjes, dhe kaluam pashkët, i kaluam në shtëpi, ishte përthuaj se një lockdown total, një mbyllje totale, periulla pashkëve, po tashme në këtë periull jemi disi, nuk i kemi jashtë kufizuar e levizit, pra kemi kufizime, po jo ato kufizimet drastike. Ajo që më intereson është, e gjithë kjo periull, e gjithë kjo pandemi, sa ka ndikuar tek individi, ose tek personi cili ndoshta në duke të jashtë me ka qenë indiferent ndaj besimin, ndaj Zotit, ndaj kishës, ose ka qenë praktikan në duket jashme dhe jo në duket mbrëmshme, dhe sa ka ndikuar që të kthejmi të kajo brendia, pra nga si që shprehen shpesh njerëzit që janë më të devoqën ndaj pelegrinëve që ultojnë vendën vendë dhe i thonë nuk ke nevojë të shkosh aqë largë, mi aftën të ulesh nga koka në zemër, pra të hapër zemërën për Zotin. Sa ka ndikuar kjo? Francis Bacon është një filozof anglez i periudhës së ashtu quajtur të empirizmit, të cilët kryesisht rrymën e vet filozofike, mendimet e bazoheshin shumë nga eksperjenca, të përvoja më sakt, për të përdorur një fjalë më shqipe. Edhe Bacon thotë që edhe njeriu më indiferent është influencueshëm nga përvoja, qoftë edhe më indiferente ndaj tij. Me këtë du të them këtë që gjithmonë një përvoj, një eksperiencë e kalume nga personat është në mënyrë të pa diskutueshme e influencueshme. Kjo është kjo një përvoj familjare, kjo është kjo një traumë, kjo është kjo një periudhë gëzimit, ndikon thelbësisht, rëndësisht në përvojën personale të personit. Në rastin e pandemisë, sigurisht, po themi në vijat përgjithshme kemi rafshin, kemi fashin e dy shtresave të personave. Kemi në mënyrë të veçantë gjithato, po themi, personat të cilë ka një lidhje shumë të veçantë me Zotin, ka një lidhje të vazhdueshme dhe cila një farë mënyrë nuk ashtë e influencueshme nga periudha pandemisë, që në vërtet kam përshtypjen personalisht
që janë edhe ngushëllimi më i madh i shoqërisë, i familjeve, por edhe familjeve tona, edhe i ambienteve ku ne veprojmë. Janë ngushëllimi më i madh për faktin sepse lidhja e tyre intime personale me Zotin arrin me gjithë një interpretim shumë natyral edhe të kësaj periudhe, si një diçka e cila në fund fund është e lidhur me dimensionin njerëzor dhe me përvojën e vetjetësore. Këto persona kanë përshtypjen që duhet të jenë njerëzit që edhe ne si shoqëri, duke marrë shkas nga kjo periudhë pandemike, duhet të dimë të vlerësojmë dhe të vendosim paksa në qendër të vëmendjes. Në mënyrë të veçantë janë periudhat janë njerëzit e zakonshëm, janë njerëzit të cilët ndoshta flasin shumë rrallë sepse në kaosin e diskutimeve të përditshme nuk ju japim hapësirë sepse kemi persona të tjerë për më ndihmu, kemi persona të tjerë që dinë me ba leksione politike, kulturore, por në fakt ajo lidhja tyre personale me Zotin gjen një interpretim shumë natural të kësaj pandemia, e cila konsiston në faktin e tjetumunit të kësaj periudhe pandemie, jo vetëm si provë, por si diçka e cila një farë mënyret është vu për balë njëriut, është e lejume nga Zoti, sepse si të krishtan ne jenë të bindun që Zoti nuk qënë fatkeqësi, Zoti nuk është prodhus i gjanave që dëmtoj njëriut, por është e lejume për i Zotit si moment nështë edhe reflektimit edhe forcimit, kjoftë në dimensionin fetar, në që ose përflasim përse për këtë dimension të regjës, por kjoftë edhe në dimensionin njërzor për njëri ku përni matë malë të relacioneve personale, të relacioneve familjare, të lidhjeve që kena me personat e caktum. Ashtë edhe një shtres tjetër, e cila përfshirët kërësisht të njërzit që nështë përvojen religjose, po themi, e kanë paksa masi përfaqësore, të cilë sigurisht janë të influencum, janë të, nuk mund të thamë të friksum, por të impresionum, mund të themi, nga kjo periudhë pandemie, të cilët në një farë mënyrë kanë këtë tendencën që kanë një afrim, ndoshta me hyjnoren, me dimensionin fetar, pak sa më të madh. Aja që është e sigurt, dhe më thanë, në këtë, të ba një sintes të këtyre dy fashave të pëndimit të përjetimit pandemis, është që sigurisht prej pandemis, sigur thotë dhe Papa Francesco, duhet zjarrim një mësim shumë të mirë që duhet kemi që distancimi social që fatkeqësisht ne kena jetu për para pandemis, por që pandemia na kanë zjarë në pa, është një diçka që e varfron njerëzit. Jetojmë në periudhën e smartphone, jetojmë periudhën e internetit, jetojmë një periudhë e cila një farë mënyrë të ka gjithmonë këtë tendencën për me përqendru gjithçka në një aparat telefonik, por nga ana tjetër na ka distancuar në mënyrë të jashtëzakonshme, kjo nga pikpamja sociale, kjo nga pikpamja edhe fizike. Afërsia njëriut, raporti njërzor, është i pas e vëndësushën. Në libërën e Zenafiles, Zotë thot që mas i kryoj njëriut, pas i ishte gjahë e mjerë. Mas i kryoj gjitha gjahë atjera, thot pas i ishte gjahë e mjerë. Nërso ku shprehet për njëriut, thot pas i ishte shumë e mjerë, sepse e kishte kryu në këtë dimension të relacionit, të mardhanis. Kjoft njani me tjetërin, njëriun me njëriun, kjoft edhe të mardhanis me Zotin. Pra në një sintez kisha me thonë këtë që kjo pandemi ka një farë mënyrët, jam shumë i bindën që në ka dhanë, nëse mund të themi edhe një këtë leksion, që dimensioni mardhanjeve njërzore, dimensioni mardhanis me Zotin është fundamental, është themelorë, për faktin sepse në një njërzit jena të kryum, jena qenit të kryum kryesisht për me kenë në relacion, në mardhanje me Zotin. Edhe kam përshtypjen që duke pa paksa dhe bashkësi tona, po themi familjetare, por edhe grupin tonë, shëqënorë, pjesën e qytetit tonë, kam përshtypjen që një element shumë pozitiv që mund zjarët për iksaj përvojet pandemike, ashtë edhe kjo, një rikuperim
i këti dimensioni relacional. Edhe kam përshtypjen se njerëzit duke në i këtë munges, duke bo këtë përvojen në thojzë edhe të izolimit, gjithë një ma shumë janë shumë të vedishin për domës dëshmerin e asaj që ka dikur duke shumë normale, shumë e logaritme, për tashimongon, tashim nuk është e pranishme. Pra ndaj personalisht mund, por besoj gjithë se cilë që në ndjek, jash dasht me hek dorë në disa raste prej disa personave shumë dashtën që ose për t'i rujt ata ose për t'i rujt veten. Edhe kjo gjëra besoj vehetrej gjithmonë diskutime që i bajmë besimtarë, diskutime që i bajmë me rrethin tonë, që kjo për ju ka ndihmu shumë në vlerësim në këti dimensionit, sidomos në dimensionin relacional, në dimensionin e marrëdhënies, në dimensionin kjoftë edhe të familjes, edhe pse është një diskutim shumë më i gjatë nëse hym, por kam përshtypjen që kjo është një ide shumë themelore që sepse gjithmonë arsitohet pas një krize, nuk mund të nxjerrim gjitha leksione duke jetu brenda pandemisë, por besoj që ju si gazetar, por edhe aktor tjerë të fushë, do t'jetë një element shumë i rëndësishëm mbi të cilin duhet të reflektojmë, do duhet të japim rëndësi si një vlerë e shtuame që e kena marrë këtë periudhë. Krishtlindjet janë festat së bashku me Pashkët, festat më të rëndësishme për të krishterët, pra për mbar botën kristiane, sidomos për katolikët. Por po vim në një fazë krishtlindje që janë pazakonta, ku vim në një situatë ku do tjetë vetëm aj rrethi ngushtë i familjes për shkak edhe situatës që do festojmë. Vim në një situatë të tilë ku nuk do i kemi ato emigrantët e zakonshëm të cilët kanë ardhë nga Italia, nga Gjermania, apo nga vendet tjera e botës me i kalu festat e fund vitit, krishtlindjet dhe vitin e ri në vendindjet tyre. Sa të rëndësishme janë këto krishtlindjet, edhe pse të pazakon të në një kohë të pazakon. Me gjitha të, unë mendoj që për jullat pazakon të bota mbarë ka shumë vite që po jetën. Për jula të daldis edhe të marris. Nërko që pandemija është situatë virale, e vështirë, e rëndë, e frikshme, por është nga një faktor, dhe kjo është COVID-19. Nërko që daldit, marrinat, bota për i kalujem me vite, dhe pastaj festin e kshnelave kemi vetëm atë pëmen, dritën edhe anën e jashtme, janën e mërëndshme. Unë kam përshtypjen për para se me shku të kshnedhat në pandemi, do kishe dasht më nalë në fakt të kshnedhat si fest. Që janë kshnedhat? A shumë interesant sepse neve në njërë të përgjithshme jena mundu gjithmonë me lidhë kshnedhat, si kur thate dhe ju, vetëm si fest fetare, fest e katolikve, por në mendimin tëmë kam përshtypjen se kshnedhat janë fest e gjithë njërzve. Janë fest e njërzimit pa dadhim, për një motiv shumë thjesht. Ne të krishtend, në kshnedhat, përkujtojmë, festojmë, kremtojmë, zbritjen e Zotit në tokë. Jezu Krishti, pjerë i Zotit, bahet njëri. Dhe me thonë, dimensioni njërzor, në kritit në atë nivel, sa që Zotit e shikon si të dengt, e shikon si të mundshëm, e shikon si të plotësuar për të banu në te. Fa kjo është edhe motivi pse po të shikosh përëndimin, po të shikosh vendet e zhvidhume. Krishtlindja është fest për gjithë. Kjo është motivi pse gjithë qytet e Europian zbukurohet me atë mahnitin e vetë të dritave. Sepse në vetë vete, pa hynë në një shpjegim shumë fetar të kësaj feste që do da bajë ma vonë, krishtlindjet janë shumë veçanta, sepse njëriju ngrihet në nivelin e Zotit. Zoti bëhet njëri për të bëhe njëriju nësi Zoti, thoshte Shën Leoni Mal. Pra, a shumë interesant edhe ne të krishtend, vërtet jena shumë të gzum, jena nëjna personat privilegjum, sepse
në dimensionin fenomenologjik, religjios, mund themi që Krishtlindja është ajo festa e cila është festa e festave, nështë ajo shumë për nga rëndësia, por sidomos nga domethënia, në kuptimin që njeriu merr një dinjitet tjetër, edhe është pikrisht nga dimensioni i Krishtlindjeve që bëron edhe krejt bot kuptimi kristian për jetën. Pikrisht në dimensionin e Krishtlindjeve, e në domethënien e saj të këshnellave, bazohet e gjithë, po themi, sfida, e gjithë lufta, e gjithë beteja e madhe që të krishterënte që kishen vetvete mbart për mi vlerën e jetës. Sepse jeta e njeriu është aq e çmueshme, sa që vetë Zoti ka dënju të jetë pjesë e saj. Zoti është bën njeri, për shumë kënd është edhe shkandull, por këtu qëndron edhe gëzimi vërtet. Prandaj kam përshtypjen që nuk mund të flasim për këshnedhat në pandemi, por për këshnedhat në rradhë parë të gjithë. Këshnedhat janë këshnedha kudo qofshin, janë këshnedha në Azi, janë këshnedha në Australi, janë këshnedha në Europë, janë këshnedha në periudhë pandemike, janë këshnedha në periudhë normale. Edhe prandaj kam përshtypjen që në këtë periudhë besoj edhe krishten, por çdo njeri duhet ta përjetojë këtë festë në këtë dimensionin esencial të saj. Duke kalu të pjesa e dytë e diskutimit tënë, i dashur Simon, kisha me thanë që pandemis nuk i duhet asë me pak e asë me shumë po një festë si këshnellat. I duhet një festë e tjilë për dy motive. Për pjesën e parë, sepse është një festë e cila një farë mënyrët vjen me atë simbolikën e dritë, se cila si qëtot edhe shkrimi shajt shënërit nërsin, gjitha familjet, gjitha realitetet tona jena mundu që të mi zbukuru me drita, se më thanë drita qashtë. Drita është ajo udhërëfysja jonë në një ambient, në një hapsin të erë, të cila ka dëshirë gjithmonë për mëna të regu se cila është rruga, cila është drejtimi, cila është esenca, kuptimi jetës. Në fakt, në një periudhë të ardhme, sikur pandemia, kam përshtypjen që këshnella është festa të domosdoshme, është festa që çdo i krishten do të kishte dashur për mirë tu, por edhe në vërtet, sikur thashë më përpara, çdo njeri, për faktin sepse Krishtlindja është tregusi, është festa kjo që tregon se jeta triumfon. Drita e mundërsinë. Zoti është Zoti jetës, jo Zoti i vdekjes. Zoti është Zoti mëshirës që duke pa popullin e vetë në vujtje, 2000 sa vjetë ma përpara, dërgon birin e vetë, dërgon atë i cili në një farë mënyrët dhe të shpëtojnë nga kjo arsin që e kishte kaplu. Pra ndaj, sikur e thellë ma përpara, arsinet janë shumë lojshme, sepse në këtë periudhë jena kena ma shumë përvojnë e arsirës pandemisë, sikur e thellë ti ma përpara, por arsirat janë familjare, janë arsirat ekonomike, janë arsirat sociale. Pra ndaj, Krishtlindja duhet pale një këtë aspekt, duhet pale se jo festa e cila nafton me dal edhe me pas, sepse ka jet, ka bukuri, ka Zoti e don njerëjun pavarësisht rrethanave. Ti përmendë një element shumë të rëndësishëm që ndoshta neve si familje, si shqiptarë, si familje shqiptarë jena të prirur na për me përjetu mënyrë veçantë, duke përmend edhe kthimin e emigrantëve, kthimin e që në një farë mënyrët përveç ati afektit edhe dimensionit familjar që mbart me vërt vete, por gjithmonë emigrantet e ne janë palaj si burimi, dhe me thanë, mes tojzave në ryshimit, sepse raportin me ta përveç si që thashe ma përpara afeksionit familjar, ka kanë edhe një mundësi ekonomike për vendin, për familjet tona, për gjithë shka tjetër. Kjo për ju, në banë me kuptu edhe këtë gja që dimensioni ekonomik nuk është pashësor, nuk është ajo që ka e banë njërjun. Në fakt, Krishti lind në një shpel, lind i vogël. I madhi, bahet i vogël. Është një dojë sikur me dashtë me transmitu që ti nda që me keni malë, duhet me ditë me u baj i vogël. Në fakt, realiteti social apo dhe kulturor në Shqipëni i mshon shumë ide se të malit. Tu
ajo që ka gjithmonë ka tendencë për mu transmitu është ideja fortësisë, ideja e madhështisë, ideja e njerëzve që janë të aftë në bëjë gjithçka dhe kanë gjithçka në dorë, kanë pushtetin, kanë gjithçka. Në fakt duket se i vogli, ai që nuk ka vlerë. Krishtlindja përcjell edhe këtë mesazh që nëse njeriu don më bëj mal, duhet me ditë me kanë i vogël. Zoti është Zot, është i gjithë pushtetshëm, është i madh, por që bëhet i vogël. Çka do të thonë se prej krishtlindjes nuk janë përjashtuar askush. Edhe ato subjekti kryesor që nihen të dashtën përballë Zotit janë pikërisht veçlit, pikërisht varfrit. Prandaj në për familjet tona duhet që ndoshta kjo situatë, kjo krishtlindje që bëjnë vend, sidomos këtu në të vegjelve, këtu në personave që në për familjet tona, në shoqëritë tona, në dimensionin të tonë kulturor janë gjithmonë vegjlit të pa përmanët. Edhe fakti që krishtlindja në gjenë me këto mungesa, si që thati më përpara të emigrantve, apo ndoshta të festimit një mënyrë që në mësu me festu vitet e kalume, nuk e ditë të thumë nga grupe miqë, apo e tash jena të detyrum për me festu në rreth me të vogël familjar. Kam përshtypjen se është një mesazh shumë i qartë se vetvete ajo çka vlen edhe çka është themelore është edhe kjo vogëlsi, kisha do të thoja, që duhet të rivlerësu. Në fakt, krishtlindja transmeton edhe këtë mesazh dhe besoj që kjo periudhë mund të jetë një nëmes shumë e mirë, e shumë e madhe, që me jetu krishtlindjen edhe duke ditë me vlerësu ndoshta ato që dikur nuk kemi pas sy, mes thojza nëse do të thoja për mi pa dhe për mi vlerësu. Gjithmonë vendet e ndryshme të botës kanë përveç festa dhe fetare, kanë edhe festat të tyre tradicionale. Një ndër ato feste që mu me pëlqen shumë edhe e vlerësoj jashtë mase, mase është që është fest laike, po që ka lidhje me besimin, është dita falëndrimeve në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Thanksgiving. Shumë prej Amerikanëve, duke qenë se edhe popull shumë materialist krahasu me një pjesë tjetër duken të paktën, po këtë ditë kanë. Vendet tjera të botës kanë ditët e tyre, pra ata falenderojnë Zotin për të mira që i ka sjell toka dhe futen në periudhën e dimrit, pra. Ne nuk i kemi këta. Ne nga njëherë na bjen mend që jemi katolik kur vinë Pashkët ose Krishtlindjet, më shkon kish. Na bjen mend që jemi musliman kur vjen Ramazani ose Bajrami. Nuk dim ta bëjmë mend detallimin. Paktën ne katolikët nuk dim të bëjmë dallimin, Krishti është Zot apo i biri Zotit. Tashi kam dëshirë dhe ma shumë rëndësi për ne ka a ka ikë Gjermani fundit me 28 apo me 29. Tashi në fushën në betesën hedhë shumë gurë të cilët gjdo njënë do të kërkote orë me full, por duke qenë se kjo nuk është një bised vetëm me ju nga private, por që ti jemi sa matë prekshme dhe pra ato që nga njekun. Sporaj duke që thanë që përsa i përket festës e falenderimeve, unë nuk e di realisht me të thanë tamam originin, por di të them që festa e falenderimeve është dukun gjithmon nga fundin anorit që festojnë Amerikantë. Ne të krishtantë në fundin anorit përfundojmë atë që e quajmë viti liturgjik, sepse nga pikpamja liturgjike e kremtimeve, viti për ne fillon me kohën e ardhjes, me dielën e parë të ardhjes. Dhe pjesa e dielë, po themi fundin e anorit, përkon me atë që quhet festa Krishtit mret, ose përfundimi i vitit liturgjik. Pra, përfundon një vit. Dhe Thanksgiving, më thanë, dita falenderimeve lidhet me falenderimin e Zotit për një vit që ka kalu. Pra ndaj, diçka e krishten, është totalisht e krishten. Ajo sigurisht që
është një fest tipikisht e lindur në ambientet amerikane dhe ato e mbajnë si të vetën, por kisha më thënë se aqë sa është amerikane, ashtë edhe e krishten në këpë... Ja, dakord, kjo është, pa them, që nuk është në kalendarin fetar, por është në kalendarin... Po them që është... Civil, themi shto. Po them që është e inspirum, është e frëmzume. Dakord, po ata e kanë edhe popoj tjere, e kanë edhe italianët, e kanë edhe francezët, spanjollët, i kanë gjithë popojt. Ne jemi të kështen, jemi katolik, dhe thashë edhe prap ma parë, nuk di me e badalimin, a është biri Zotit apo është Zot? Është biri Zotit edhe është Zot. Po. Sëpse është rruga e vërteta dhe jeta. Alfa dhe Omega. Po, tashi, me gjithë respektin, si mund diskutimi jo të shumë universal, sepse sigurisht që ti mund gjash, edhe unë mund gjaj njërës që nuk din me bo këtë dadhim, por nuk isha me thonë që gjithë njërzit ose gjithë krishtend nuk din me bo këtë dadhim, ose gjithë... Jo, gjithë, jo, jo. Gjithë muslimant shkojnë gjami vetëm për Ramazan. Kam përshtypjen se në raport me ne shqiptarët, nuk do t'jemi kaq, nuk e di, nga një herë kam përshtypjen se ne jemi një fije që kur bëjmë atë konfesën, po e rrëfehem, i bi ma shumë fajtor se sa jemi përvedi gjokësit tonë. Do të them këtë që shqiptartë nuk janë asë më të mirë, asë më të qisë amerikantë. Edhe kam përshtypjen se në këtë pikë duhet me qëndru edhe ai dimensioni i një patriotizmi të shnosht, i cili nuk tun e nuk valvit flamuj dhe pastaj vjall shtetin me taksa e vjall komunitetin, por nga nga tjetër nuk duhet në bizutroj asë edhe kjo ideja që ne nuk kemi. Unë të them të drejten, ambjendit që frekuentojnë në Rom është një ambjend internacional, dikun me rrëth 125 vane që frekuentojmë universitetin, edhe kisha me thanë që unë me krenari shumë të male prajnoj faktin edhe deklaroj se jam shqiptar. Sigurisht se nuk jam i vetmi, jam shumë i bindun që duke të njofë personisht edhe ti e banë. Po du me të thanë me këtë gja që jemi mena poplit shqiptar, ka që njërës të pasën, ka që njërës që mbajmë vërtet shumë vlera, sa nëse ti më thu për një fest të falenderimish, unë do të them, do të sfidoj me një dimension tjetër, më thuj një popull tjetër që festa Krishtlindjes është fest edhe për të besimit tjetër. Më thuj, unë në familjen teme personalisht, për çdo Krishtlindje, dhe pse jam apo nuk jam në familje, unë pres miqt e mi të besimit islam. Njëjtën gjë bëj. Prandaj kam përshtypjen se duhet ta rikonfigurojmë paksa në mënyrë më drejt diskutimin krahasues, sepse në vetvete ne jemi njerëz shumë popull. Jemi popull shumë i pasur me njerëz domethënë të jashtëzakonshëm, kisha më thënë. I kena dhuruar botës një Nën Tereza që është besoj flamuri më i madh. Nën Tereza ka lindur prej këtij popullit. I kena dhuruar panteonit të shajtërve 38 martirë, të cilët kanë përshtypjen të ardhën për një diktaturët unike e të sistemit proletar, pikërisht në të festin e falenderimeve në ditën e fundit kanë përhyrit rënoft Krishti mret, rënoft Shqipëria. A nuk është ky një leksion i një patriotizmit? A nuk është ky një leksion i atëve dashuris, apor edhe i një kristianizmit perfekt jetum e të mishrum vepër? E thanë në njërë përgjithshme, ajo që du më thanë është tjo që sigurisht qëndrën ajo që thu përsa e përket këtune elementve, por sigur e thashe më përpara duke shpjegu dhe më thanën e Krishtlindjeve, jemi të thirën për me kenë shumë ma vigilent që mos të kemi një veshtrim universal për gjithë shka, sepse fatkecësisht
në Shqipëri gjithë flasim për gjithçka, por të dim me vlerësu çdo element, çdo komponent për barë shoqërisë tonë. Edhe mos po themi se tush për kufizimi i një shtrese si shtresa elitare gjithë shoqërisë. Kam përshtypjen që ne shqiptarët kena shumë nevojë me njoft veten. E kur them veten, jo vetëm dimensionin individual, por edhe në dimensionin komunitar. Unë nuk e mohoj faktin se kur vinë në Shqipëri, mahnitem, nëse po flasin nga dimensionin tash i fetar, sidomos nga feja dhe intelekti, kishe më thanë, i njerëzve shumë thjeshtë, që nuk flasin, nuk e di, këtu në qytetin tonë, kemi kena persona që din 5-6 gjuhë huja, kena persona që në burg kanë mësu frëngjisht, kena persona të cilët në një farë mënyrët kanë lexu gjithë literaturën ruse, por fatkeqësisht janë shumë pak të vlerësum, shumë pak të, sepse kemi këtë nga njëherë këtë ndjenjën e përçmimit, kemi këtë ndjenjën që jemi kështu. Shqipëria vërtet është e pasur, vendi jonë është shumë prodhimtar, por fatkeqësisht, siç thoshte Faik Beu i madh për Shqipërinë, lindi e shpëtoi Zoti dhe e vran politikant. E thati. Po kjo është e ditur, por Papa Francesku në enciklikën e ti, cila e ka tituluar të paktën nga përkthimin mbi vllazërinë edhe dashurinë sociale, kështu e kanë përkthyer. Ai thotë që dëshiroj shumë që në këtë kohë që na është dhënë mundësia ta jetojmë, duke njohur dignitetin e secilës qenie njerëzore, të bëjmë që të rilind tek ne, tek se cili njëri, një aspirat botërore e vlazris. Po, në fakt, përkthimi duhu një encikliks nga italishtja, do të ishte vlezër të gjithë, sepse kështu e ka quajtur Papa Francesku, frateli tuti. Por për me kalu, për me shpjeguat e shka tha, do të me pa dhe paksa historiku në cilin lindë enciklika. Enciklika frateli tuti është një enciklik paksa sui generis në historinë e enciklikave të papës, për faktin sepse është firmos jashtë qytetit Vatikanit. Papa Francesku ka dashë që ta firmos në varrin e Shën Franceskut në Asisi, pikërisht në datën 4 tetor, dhe aty i ka dhënë okejnë publikimit e saj. Edhe nëse po themi në përgjësi enciklikat lindin nga, ose kanë si objekt kryesisht jetën e krishterë, jetën socialit kishës, kjo enciklik e zgjërën atë amalgamen e saj dhe ju drejtojtë të gjithë njerëzve, frateli tuti. Vjen si frytë edhe disa takimeve që Papa Francesku ka pas qoftë me imamin e Al-Azharit, qoftë edhe me shumë personalitetet botës të besimeve tjera, edhe ka për si qëllim që duke ofru një refleksion edhe një pandemin, një këtë periudhë që jemi duke kalu, të shkojt të këtë gjithë njerëzit mesajji i vlazëris. I vlazëris në kuptimin e cila te i kalën besimin, në kuptimin që besimin shikohet si mundësi, si një input ma tepër për të realizu paqen, si që e përmendit edhe jo, paqen sociale, dhe një vlazërimi i cili nuk bazohet ma, dhe më thanë, po themi, në parimet klasike që të besim sjell, por dëshiron të te kalon atë duke i pa këto parime si pasurim reciprok i gjitha besimeve. Pra nëj, kjo enciklik në vetë vete, për ma një mesua shumë interesant, shumë në veçant, që Papa dëshiron të i dërgoj të gjithë botës, atë të vlaut për balë.
ju e dini shumë mirë edhe ato që na ndjekun që tashmë jemi në atë periudhën e global tash të quajtur të globalizimit, globalizmit ku kombet tashmë gjenden edhe pse me prejardhje të ndryshme jetojnë në sipërfaqen e territore të caktuar me të njëjtën edhe në një kryqëzim shumë të madh kulturor. Edhe vllau përball është ai i cili çdo ditë na vjen në takim, çdo ditë kemi jetojmë, kemi të bëjmë me te, dhe vllazërimi me te nuk bazohet vetëm në atë çka ai ban, por atë çka ai përfaqëson, ku elementi i tij kulturor, ku ajo përvoja e tij jetësore mund të jetë një pasurim për ty. Në fakt edhe në dimensionin familjar, vllau kush është vllau? Vllau është ai që na lidh diçka, por ne dim që përveç se na lidh diçka jemi edhe shumë të ndryshëm nga vëllezërit apo nga motrat tona. Prandaj ky kombinim i ndryshueshmërisë me, po themi, me dimensionin e përbashkët të gjanave tjetë si një shpresë edhe si një pasurim për botën. Edhe në fakt, si që thonin francezë një kohë, diversiteti në bashkon. E në fakt, kjo është edhe mesajji, po themi me pak fjalë i Papa Franciscu në këtë enciklik që ka dëshirë që transmitoj që ndryshueshmëria diversitetit mos shikohet si një pengesë, mos shikohet si një diçka që e ndon botën, aq më tepër Europën që jeton kryqëzimin e kulturës, por si diçka bashkimit, edhe ku besimi luan një rol themelor në këtë proces. Do të theksu se Papa Francesco në disa prezantimet që është bë kësaj enciklike, jashtë referu vazhdimisht edhe realitetit shqiptar. Vizita 2014 që Papa Francesco ka bënë në Shqipëri, vllazëria ndërfetare ka kanë një element shumë pasionues i cili i ka vlerë shumë në arsitimin e tij dhe në frymëzimin për mëshkruar këtë enciklik. Prandaj në këtë rast besoj që Shqipëria është edhe një mënyrë edhe mund të shërbejë edhe si një leksion edhe për marrë botën. Shqipëria i jep në shumë drejtime leksione botës, po për vetë vete ka probleme shumë. Megjithatë, ajo që është shumë e rëndësishme në këtë periudhë, që edhe vetë Papa thotë që edhe kjo lloj krize, por edhe këto kshnella që po vinë, lindja e Krishtit, një ngjarje jashtëzakonshme për mbar njerëzimin, duhet të shihen përmes dritës së Ungjillit. Sa jemi ne, ose qoftë në Itali, qoftë në Shqipëri, sa jemi ne të afër apo sa jemi të distancuar nga Ungjilli? Duke qenë se bota po jeton, jetojmë në një botë materiale. Ungjilli, në fakt, fjala Ungjilli vjen nga greqishtja që do të thonë Evangelion, lajm i mirë, lajm i gëzueshëm, një lajm i cili dëgzon. Edhe kam përshtypjen që natyralisht duke fol, njeriu është i prirën brenda ti që tjetë vazhdimisht i hapën, sepse në fundfundit nuk ka asë njeri në botë që refuzon një lajmë zushëm. Të gjithë jemi prirën për me pranu një lajmë mirë. Edhe në këtë pjesë besoj që krishterimi është vërdet një po themi një thirrje, është një mënyrë jetesit e cila është tamam në dimensionin natyror të njeriut, kuptimin që është tamam dimensioni njerëzor që të thret për me të keni i krishterë, sepse në vërtet njeriu në natyrën e ti është i përhapën në i lajmit të këzushëm. Sigurisht pastaj sfidat bashkohore, dimensioni material që ju përmend, është një sfidë shumë e madhe që mund ndikojnë në qasjen, për qafimën apo jo të këti lajmit të këzushëm. Unë kam përshtypjen që besoj në pikpamjen tame personale, por jo vetëm, ajo qka është paksa ma problematike rrëth kësaj qasje ose për qafimit lajmit të këzushëm, ma të presa materializmi është indiferentizmi. Edhe nuk mund të mohojmë që kjo është një fenomen evident në shëshnin tona. Kam përshtypjen që
po flasim në këtë aspekt me krisht, në raport me krishterimin, sfidën e materializmit e ka fituar në kuptimin që duke pas parasysh ramin e sistemeve, dimensionin marksist-leninist e gjithçka që ka përmbajtur kjo filozofi, por ajo që ka është një sfidë shumë e madhe është sfida e indiferentizmit. Ne prodhojmë shumë informacion, prodhojmë shumë lajm, prodhojmë shumë kulturë, por absorbojmë pak, sepse në fund fundit jemi shumë indiferent. Edhe në fakt, qëllimi unë gjithet është ky, që brenda këti indiferentizmit kumtojmë lajmë i gëzushëm, kumtojmë lajmë i mirë, që ky lajmë, Krishti lindi, Krishti erdhi, dhe rëndësia këti lajmit, që shkon të këtë gjithë njerëzit, është aqë kumtus, sa është Zoti me mu çdo indiferentizëm, qoftë po themi indiferentizmin në raport me shtresat e caktuara shoqënore, qoftë indiferentizmin në raport me problemet aktuale jetësore, rasti pandemisë që folëm në pjesën e parë të emisionit. Edhe këtu është ajo sfidë që paktën edhe ne si kishë ose masak që po përballet edhe pjesa Europës, dhe më thanë, në raport me krishterimin. Por besoj që brenda këti dimensioni, sigur ashtë indiferentizmi, ajo që ashtë e veçant, edhe që ka shumë për të theksu, që ka një risi, që në rënë në faktin se ka shumë realitete të cilat janë të afta ta mujnë këtë indiferentizëm, janë shumë realitetet të cilët japë një shtys të i kalimit të këti indiferentizme. Nuk e di, besoj edhe ju jenë të vedishëm për gjithë këtë periudhën e krizës që kalohet në dimensionin e shkollës, në dimensionin e mësimeve online, gjithë shka që ku duket sa jashtë stopuaj rregullat dhe procesi normal i jetës shoqërore, e cila një formë njërë që ka bo, e ka bo një rjun shumë indiferent dhe e disa gjonave që janë shumë themelorë, sepse jeta ka qenë shumë strukturume ma për para, po themi shkollë, punë, gjithaj rrethe e ciklik e cilën ka jetu njërzimin, dhe si pa pritmës kjo është dhe është nda, dhe gjithaj indiferentizëm, po themi ndaj këtyre proceseve të rëndësishme tjetës, është bloku, dhe pikrish këtu, lajmi unë gjithit, që edhe në këtë blokim, edhe në këtë situat, Krishti lindi, ka një, dhe më thënë, gëzimi erdi, edhe për këtu nuk mund t'jesh indiferent, sepse dhe me thonë, në thyrin e këti indiferentizmi që ti nuk mund t'jesh indiferent, prap nuk mund t'jesh indiferent edhe nda i kësa i risijet, pëse edhe në këtë situat krishterimi, krishlinja e nalëson, e larëson dignitetin e njëriut, dhe ka për dëshirë për t'i transmitu botës edhe shoshnisi i këtë mesaj që njëriu, jeta vlen mi gjithë shka, edhe në fakt që dhimi unë gjithit është kë njëri jo, është aqë i dashër në sytë e Zotit, është aqë i pëlqym, është aqë i malsa që meriton zbritjen e Zotit. Domark, unë ju falendroj për kohën, për mundësin, për këtë biset, mjaftë interesant dhe mjaftë të këndshme në prak të krishtlinjës. Mersia ishte jamja, të falendroj shumë për mundësin, edhe për këtë bashkëbisedim me shpresin edhe urimin që edhe për njerëzit kena ofruar diçka shumë të vogël, vogëlsinë e kontributit tonë. Faleminderit. Mersi. Të nderuar televizionistë, ishim së bashku me Domark Pashkja, priftin diocezian i cili aktualisht ndodhet në Itali në studimet postdiplomike, pra në doktoraturë, por që do kemi shumë shpejt edhe në diocezin tonë të Shkodrës. Shihemi sërish të martën e ardhshme deri atëherë, mirë u takofshim.